Publikohen dokumentat audio që fundosin pilotin grek. Gazetari bën zbulimin tronditës në emision, jap se vrau Carolinën. Të tjera detajet të rënda janë zbardhur nga vrasja e 20-vjeçares britanike Carolinë nga bashkëshorti saj babis në Glikanera, ku vazhdon ende të shkaktoj bujë në mediat greke. Dhe teksa hetuesit dhe opinioni publik mundohen ende të kuptojnë se çfarë shtyu bashkëshortin të vras grua në mënyrë makabre, gazetari Stefanos Jos hodhi një bombë të madhe në fund të emisionit, duke planifikuar dokumenta audio dhe pretenduar se Carolinë i kishte zbuluar të shoqit tradhtin një lidhje të ti me një transseksual të quajtur Emanuela, madje ky fundit edhe ka folur me zë për marrëdhënien e tyre. Pikërisht ky zbulim pretendohet se është për shkak i vrasjes së Carolinës nënë një foshnje të vogël. Sipas gazetarit, gjatë periudhës kur u takua me Carolinë dhe pas martese, pati marrëdhënie seksuale me këtë transseksual të njohur si Emanuela. Ndërkohë, në bazë të deklaratave të mëparshme, 20-vjeçaria dyshohet se ishte friksuar gjatë seancave dhe gjithnjë pyeste nëse dyert ishin të hapura dhe tek e shihte burin e saj të ulur jashtë.